Një përfaqësie e studentëve të mjekësisë ju drejtuan presidencës për t'i kërkuar mos dekretimin e ligjit të ri që i detyron ata të qëndrojnë 5 vjet në Shqipëri pas diplomimit. Pas më shumë se 90 minutash takim, studentët thanë se e informuan kreun e shtetit mbi efektet negative që u sjell ligji miratuar tashmë në parlament dhe folën për përgjigjen që kishin marrë nga presidenti. Paraqitëm çdo problematikë tonë në një tryezë. Ne rekomandojmë që të rishqyrtohet jo ky ligj, por të rishqyrtohet dhe të shikohet një ligj tjetër ku të përfshihet një konsult me interesi, me grupet e interesit, sidomos me studentët e mjekësisë. Të kemi politika ftuese karshinesh dhe jo politika të tilla detyruese. Keni sprehu edhe ai qëndrimin e tij ku do konsultohet dhe do e shqyrtoj këtë projekt ligj tani më ligj të miratuar nga Parlamenti i Shqipërisë dhe sigurisht do pritet në ditët në vazhdim se si do jetë reagimi. Nëse ligji nuk anulohet, ata paralajmëruan se në ditën e parë të vitit të ri akademik do të ketë kaos. Ne do të qëndrojmë vendimin që kemi dhënë, e kemi thënë nga fillimi dhe tani. Viti i ri akademik, po e them dhe tani për mediat, viti i ri akademik do bojkotohet dhe sigurisht dytetori, po e ripërsërisim, do jetë një kaos për mjekësinë shqiptare, sepse studentët nuk duan të vazhdojnë në të tilla kushte studimet e tyre. Krahas takimeve e protestave kundër ligjit, ata folën për dërgimin e tij në gjykatën kushtetuese. Do përpunohen emëmat e nevojshme juridike dhe do çojmë në gjykatë kushtetuese. Sipas ligjit, studentët aplikantë në mjekësi që futen këtë vit në sistem janë të detyruar të firmosin një marrëveshje në bazë të së cilës ata duhet të punojnë në spitale shqiptare për një periudhë 5 vjeçare pas diplomimit. Ndërsa ata që vijojnë studimet nga viti 2 deri në të 6-tin kanë mundësi të firmosin marrëveshjen që i detyron të punojnë 2 ose 3 vite në Shqipëri. Në të kundërt, do të paguajnë tarifën e plotë të studimit.